vazhdoni zhurmusin. Po. Zoti Bardhi, ulëse jemi në ushtrik këtu, po ulo tani na gjej sekond tani. Ju lutem zoti Bardhi, vazhdoni. Kot tani, ulo tani. Zoti Gogu, ju lutem. Mbarova dhe dy fjali kam. Jo zotri, jemi në mbledhje komisioni. Jo zoti. Zoti Bardhi, vazhdoni me kërkesën tuaj, vazhdoni me kërkesën. Ecni me kërkesën. Mos ju lutem deputet koleg, mos e ndërprisni kolegun se po ecën me kërkesën e tij. Zoti Gogu, zonja Gjulameti, ju lutem. Zoti Gogu, ulo. Mos ulo ku mbyll dot gojën, po ju kërkoj me shumë etik që të mos shkelni rregulloren dhe të lejoni kolegët të vazhdojnë. Zoti Bardhi, vazhdoni. Vazhdoni zoti Bardhi. Do të kërkohen ndër të tjera, po pa u kufizuar vetëm në to, dokumenta dhe informacioneve lidhur me përdorimin në fushat të të dhënave personale dhe sensitive nga Agjencia Kombëtare e Shoqërisë Informacionit e institucion në varësi të kryeministrit, nga Ministria e Brendshme, Ministria e Financave, Drejtoria e Përgjithshme Gjendjes Civile, Drejtoria e Përgjithshme Tatimeve, Komisioneri për Drejtën e Informimit dhe Mbrojtjen e Dhënave Personale dhe sigurisht nga subjektet politike. Faleminderit zotë kryetar. Faleminderit zoti Bardhi. Kërkesë tjetër për të dhëna prova shtesë ka zoti Zoti Çollaku. Vazhdoni, lutem. Faleminderit zoti kryetar. Lidhur me verifikimin e përdorimit të fondeve publike për qëllime elektorale. Nëpërmjet verifikimit të përdorimit të fondeve publike për qëllime elektorale synohet faktohet masakra zgjedhore 25. Zoti Çollaku, më falni, një ndërhyrje të vogël. Po ju them administratës. Mbledhja ka filluar, është çelur me kuorumin sipas rregullores e deklaron kryetari. Ju do të keni detyrat tuaja për të vazhduar transmetimin e kësaj mbledhje deri në fund kur kryetari i komisionit të deklaroj fundin e saj. Nëse do të merrni urdhra të paligjshme apo do të keni iniciativë për të ndërprerë sinjalin televiziv, do jemi detyruar të ushtroj të gjitha të drejtat e mia si deputet dhe kryetari i komisionit për gjithë kënd nga ju deri në kallëzim penal. Ky është një paralajmërim që e bëj, mos u bëni pengesë as juve administrata për vazhdimin e këtij. O zonj, të lutem. Zonj, të lutem. Kush je ti që vjen këtu atua? Atëherë, nëse do të vazhdohet në këtë mënyrë, do të ketë një kallëzim penal për gjithë kënd nga i pari deri në fund. Zoti Çollaku, zoti Çollaku. Mos prish mbledhje ndilja, zoti Çollaku. Duhet dalësh jashtë se jemi mbledhje ku vëndit tu. Zonj, je duke shkelur totalisht ligjin. Do të çoj ndjekje penale ty dhe këto tjetër. Zoti Çollaku, vazhdo me kërkesën tuaj. Ndërmjet Garda. Atëherë, zonja nuk është deputete, ju lutem nxirreni për jashtë. Garda, për zonjën që po flet, ju lutem nxirreni nga salla, nga ambientet e sallës së byros, sepse nuk është deputete dhe ka marrë vërejtje nga kryetari i komisionit të dalë për jashtë. Zotri, Garda, ju lutem. Garda, ju lutem nxirreni për jashtë zonjën në fjalë. Garda, zoti punojësi gardës së Republikës, zbatoni urdhrat e kryetarit të komisionit. Zoti Çollaku, vazhdoni, ju lutem. Ndërmjet verifikimit përdorimit të fondeve publike për qëllime elektorale synohet që të faktohet masakra zgjedhore 25 prillit si pasojë e dhënjes me qëllim mekanizmit paligjshëm të maksimalizimit paligjshëm të votave Partinë Socialiste, të ndihmës ekonomike, paga e luftës ose transferta për ndihmë ekonomike ndaj individëve, biznesit vogël në kushtet e pandemisë COVID-19. Dhënia e koncesioneve për një periudhë në periudhën zgjedhore, dhënia e tenderëve mbështetësve të Partisë Socialiste, të cilët janë njëkohësisht dhe persona me rekorde kriminale të denoncuar nga Partia Demokratike në çdo fushatë zgjedhore, përdorimi i parave publike për investime elektorale nga autoriteti rrugor shqiptar, rritje në nivele rekord shpenzime buxhetore në prill, shitblerjen e votës si stimul fiskal elektoral lidhur me punësimet në administratë,
dhe ndryshimin e kushit këmbimit gjatë periudhës zgjedhore, rritjen e numrit dhe vlerës e procedurave të prokurimit për periudhën nëntor dhjetor 2020, krahasuar me të njëjtën periudhë nga viti 2016 dhe investimet elektorale në ujësjellës. Paragrafi 5-4 i dokumentit vitit 1990 të Kopenhagenit e OSBE-s kërkon që shtetet pjesëmarrëse të ruajnë një ndarje të qartë midis shtetit dhe partive politike, partit veçanërisht nuk duhet të shkryen me shtetin. Ndërkohë që në zgjedhjet e 25 prillit, Partia Demokratike nuk ishte përballë një parti politike, por partin shtet, sikur se do ta shpjegojmë më poshtë. Lidhur me ndihmën ekonomike në këmbim të votës për Partinë Socialiste, duke shfrytzuar varfërinë e skajshme, partia në pushtet ka shfrytzuar dhënien e ndihmës ekonomike për blerje vote, bazuar në dhëna zyrtare të Ministrisë Financave në periudhën janar-prill 2020, fatura financiare e ndihmës ekonomike ishte 15.9 milion euro, ndërsa për njëtën periudhë në vitin 2021 janë paguar 18.2 milion euro, pra 2.6 milion euro më shumë. Theksojmë se ndihma ekonomike mesatare në Shqipëri llogaritet në 12 euro në muaj për person ose 60 euro në muaj për familje, që do të thotë se nga një llogari e thjeshtë bazuar në shifra zyrtare, gjatë periudhës së fushatës janë përfshirë në këtë skem 53.500